Aleanca franceze në Tetov sot dhe nesër organizon ditët e hapura, të gjithë të interesuarit të cilët kanë shprehur dëshirë për të ndjekur një kurs të gjuhës frenge, për të studiuar në Francë, për të mësuar rreth historisë dhe gjeografisë së Francës, për të vizituar Francën kanë mundësi që brenda 2 ditëve të drejtohen në zyrat e Aleancës në Tetov. Kurset e gjuhës frenge në Aleancën franceze organizohen për të gjitha nivelet, për fëmijë, të rinj dhe të rritur, deklaroi Julie Chamberlain, drejtoreshe e Aleancës franceze në Tetov. Donc aujourd'hui on commence nos deux journées de porte ouverte. Dy janë ditët e hapura që organizohen nga Aleanca Franceze këtu në Tetov. Krahas ditës së sotme, po ashtu edhe nesër nga ora 11 deri në orën 19, të gjithë kanë një mundësi për të na vizituar dhe për të njohur më afër me punën tonë. Jemi të hapur për të gjithë, nga më të vegjlit deri tek më të moshuarit që duan të mësojnë për kënaqësi, për punë, studime ose dhe të shkojnë vullnetarisht në Francë. Sesioni i ri kurseve të frengjishtës do të filloj nga 19 shtatori. Do të jemi të hapur për regjistrime të reje dhe disa ditë më pas. Çdo kurs është i adaptuar në funksion të moshës së nxënësit. Ofrojmë edhe lojra për të vegjlit, për të rriturit. Ofrojmë certifikime zyrtare për del, kurse intenzive për ato që kanë nevojë gjatë ditës, po ashtu edhe në mbrëmje. Me pak fjalë, ofrojmë shumë mundësi për të gjithë. Gjatë këtyre 2 ditëve të gjithë interesuarit kanë mundësi të vizitojnë Aleancën franceze në Tetov, si sallën e kurseve, bibliotekën, të përgjigjen në kuizin për Francën. Mund të informoheni për aktivitetet tona jashtë klasave, si për kampin Frankfon, garat, teatrin dhe Erasmus. Është një rast i mirë të takojmë të rritë të lokal që flasin frengjisht, të takojnë edhe ato të rritë francez. Ndryshe rjeti aleancave franceze është prezent në 134 shtete me më shumë se 800 aleanca franceze dhe mbi 500.000 student. Aleancat franceze në përmbar botën kanë 3 misione: të ofrojnë kurse të gjuhës frenge për të gjithë studentët, të promovojnë kulturën frenge dhe atë frankofone, të promovojnë diversitetin kulturor duke spikatur të gjitha kulturat. Aleanca franceze në Tetov është vendi ku është promovuar gjuha frenge dhe këmbimi i kulturës frankofone për më shumë se 15 vite.